Kantautori i njohur italian Antonio Maggi u ngjit në skenën e teatrit Bylis në Fier mbrëmjen e seancës, i shoqëruar nga kitaristi Ettore Gianni. Ata performuan për disa minuta para publikut vendas. Në kuadër të javës së gjues italiane, Antonio Maggi tha se është hera e katërt që po viziton Shqipërinë. Jam shumë i lumtur që ndodhem këtu. Është hera ime e katërt në Shqipëri, por hera e parë në Fier. Jam gjithashtu shumë krenar që ndodhem në Fier edhe për një arsye tjetër, pasi nga këtu është edhe një mik i imi shumë i mirë, një vëllai i madh për mua, Ermal Meta, me të cilin kemi bashkëpunuar në vitin 2020 në festivalin e San Remos. Konsulja e përgjithshme Italisë në Vlorë, Iva Palmieri, tha se Fieri është përzgjedhur pikërisht pasi në këtë qytet ka shumë shtetas italian që jetojnë dhe punojnë. E abbiamo pensato di portare qui. Ne kemi zgjedhur teatrin e Fierit pikërisht për bukurinë e këtij teatri dhe jo vetëm, edhe për shkak të qytetit të Fierit, rëndësisë që ai ka, mikpritjes që ai na rezervon, prezencës së shtetas dhe italian që ndodhen në qytetin e Fierit. Koncerti është pritur me interes nga Ardashës si dhe Fierit, ndërsa u bë me dije se në fund të këtij muaji këngëtari i mirënjohur italo-shqiptar Ermal Meta do të jetë në Fier, në qytetin e tij të lindjes.